Nëse do t'ju pyesja, niveli i marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë aktualisht, ku është, si është? Mendoni që kemi një le të themi ulje të nivelit të marrëdhënieve midis dy vendeve për të gjitha arsyet e mundshme, shpesh ndoshta edhe ekonomike, por edhe politike her pas here. Ku jemi në këtë nivel të marrëdhënieve? Unë nuk mund të them që nuk janë marrëdhëniet e mira, natyrisht që janë marrëdhëniet e mira, ka në fusha ku bashkëpunimi është i shkëlqyeshëm, pra nuk ka ankesa nga ana jonë, por ka përpjekje që të shkojmë edhe një hap tutje, sepse asnjëherë nuk do duhej të ishim të kënaqur, përderisa e shohim që ka akoma më hapësirë për të ngritur nivelin e bashkëpunimit qoftë në fushën politike, në atë të diplomacisë, në artë, kulturë, në ndërmjet kryeqyteteve dhe komunave të ndryshme, pra ka aqë shumë hapësirë dhe nuk është këtu ideja për të thënë që diçka nuk po funksionon, por ideja është për të thënë të bëjmë akoma më shumë për deri sa e kemi atë potencial, të ke fundit u a kemi borgjë të rinjve tonë, të cilët sot nuk i kemi ato problemet që kanë ekzistuar për prindrit tanë, të cilët që fëse kanë doashur të vinë në Shqipëri, i është rezikuar edhe jeta, si që dini, dhe ka qenë të dy anët, prandaj, atë nuk e kemi si problem dhe duhet të sigurohemi që u ofrojmë gjithë mundësit, gjithë perspektivën të rinjve tanë, në mënyrë që ata potencialin e tyre ta shprehin edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe më gjerë, dhe pastaj pikrisht, pra hapsir për të punuar edhe më shumë ka, një afton të shohim vendet e tjera, të zën vendet baltike, vendet e tjera, si bashkëpunojnë me njëri tjetrin, dhe qëfar potencialit të përbashkët, pastaj qëfar energjie ka në nëzjerë, pra në qofë se ne kërkojmë më shumë, energji, më shumë bashkëpunim, më shumë koordinim, kjo nuk është kritik, por është vullnet i mirë për t'i bërë gjërat më bukure, më mirë, dhe besoj që atë detyre kemi, nuk është detyra jonë që thjesht të ulemi dhe të thomë, të themi jemi të kënaqur me çka ka ndodhur deri tani, dhe ne s'kemi asnjë detyrë. Asnjëri, besoj nga liderët shqiptar, nuk është zgjedhur thjesht që të ulet në një koltuk dhe të vetë kënaqet e vetë përmbushet me atë çka ka gjetur kur ka ardhur në atë detyrë, kështu që të tentojmë t'i përmirsojmë gjërat, t'i lartësojmë ato që janë bërë mirë, të shohim ku mund të përmirsojmë, sepse këtë detyrë nga kanë dhënë qytetarët tanë.